Le ta bëjmë këtë, ikëse! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the blind. Ikë zë! Spektro. Përgatitoni për betejë. Po i humbim Xhina. E vërtet, por çfarë po humbim? Wow. Nuk kemi shpresa për të gjetur të mbjetuar. Dikush dërgoi sinjal, Roland. Ka diçka që nuk shkon këtu. Nuk ka shenja, nuk ka kode galaktike. Këtu është bërë më shumë si një muze. E çuditshme, duket sikur i shkon, por sidoqoftë. Roland, gjeta një të mbijetuar. Në trupin e tij qelizat dhe organet nuk po funksionojnë. Ai po vdes. Roland, ndito. Nuk jam i sigurt përse, por vetëm di që krau im është më mirë. Le ta bëjmë këtë. Ikëze.